Në Frankfurt, Oder u konkretizuan rrugët e bashkëpunimit ndërmjet Kolegjit Universitar Qirianzi dhe Universitetit Evropian Via Drina. Kjo rrugë bashkëpunimi u mundësua gjatë takimit mes presidentit të bordit të Universitetit Evropian Via Drina, profesor Alexander Wall, dhe presidentit të Kolegjit Universitar Qirianzi, profesor Gjokul Dedaj. Gjatë këtij takimi ishin dakord për të gjetur rrugë dhe mundësi bashkëpunimi, kryesisht në disa drejtime. I'm new university, only 10 years old. Universiteti ynë ka një traditë të vjetër në mësimdhënie. Hapja dhe unifikimi programeve në anglisht për të krijuar mundësinë e transferimit të studentëve dhe krediteve ndërmjet dy universiteteve. Shkëmbimi eksperiencave të mësimdhënies duke ftuar profesor nga Universiteti Evropian Via Drina për vitin akademik 2017-2018 në vazhdim, do punohet me grupe pune për të mundësuar një bashkëpunim afatgjatë, duke zgjeruar fushat e këtij bashkëpunimi dhe për të shkuar drejt i partneritetit të konsoliduar. Kjo është vizita e pare përfaqësuesve të Universitetit Qirianzi në Oder të Frankfurtit, ndërkohë që të tjera takime janë planifikuar në vitin 2017, me vizitën e presidentit të bordit të Universitetit Evropian Via Drina, profesor Alexander Ull në Tiranë.